Më shumë se 40 gamilje u skualifikuan nga një konkurs bukurie saudit pasi 10 prej këtyre kafshëve ju ishte bërë botox, facelifts, apo ishin dhënë hormone që rrisin muskujt. Kjo ndodhi në festivalin e gamiljeve Abdulaziz, ku rritësit konkurojnë për një çmim në para prej 64 milion dollarësh. Gjykatësit në festivalin që zhvillohet në shkretëtirë në verilindje të Riadit, thanë se ata po përdorin teknologji të avancuar për të pikasur mashtrimet. Mashtruesit përdorin procedura kozmetike për të mashtruar gjykatësit që dorëzojnë çmimet, duke u bazuar në formën e kokës së gamiljeve, këmbëve, trupit apo qëndrimit. Këtë vit autoritetet zbuluan 10 rritës që kishin prekur buzët dhe hundët e gamiljeve, kishin përdorur hormone për të forcuar muskujt e kafshëve dhe i kishin injektuar botox për t'i bërë buzët apo kokat më të mëdha. Por gjykatësit thonë se janë të vendosur të pengojnë çdo përpjekje të tillë për mashtrim dhe do të ketë dënime të rënda për manipuluesit. Në gusht të këtij viti u bën virale pamjen që tregoni një gamilje me buzë të fryra, pasi ishte pompuar me botox për një tjetër konkurs bukurie në Arabinë Saudite. Janë me qindra emira saudite që marrin pjesë në festivalin mbretëror të gamiljeve, që përfshin po ashtu gara, shitje dhe elemente të tjerë.